Numri I shtatzanive të padëshiruara tek vajzat e mitura në Maqedoninë e Veriut është me ulje e ngritje nga viti në vit. Sipas të dhënave të Spitalit Ginekologjik Nën Tereza në Shkup, në vitin 2019 deri në shtator janë regjistruar 40 raste. Në vitin 2018 kanë lindur 82 vajza pa mbushur të 18-tat. Në vitin 2017 janë shënuar 76 raste, ndërsa në vitin 2016 84 vajza të mitura janë bërë nën. Ginekologja Viktoria Jovanovska thot se lindjet e moshave të hershme të vajzave adoleshente janë të rrezikshme pasi siç thot organet e tyre reproduktive ende nuk I kanë të zhvilluara. Shtatzaninë në moshë të re e konsiderojmë të rrezikshme për shkak se tek ato të mos themi gra sepse ato ende janë fëmijë, organet e reproduktive ende nuk janë të zhvilluara mjaftueshëm. Andaj ato më shpesh I lindin foshnjat para kohe, që në fakt është rrezik për foshnjat por edhe për nënat dhe shëndetin e tyre, sepse në atë moshë mund të ketë forma të rënda të preeklampsis, përkatësisht rritje të tensionit të gjakut, enqje që janë shumë të rënda në këtë moshë. Por pse ndodhe shtatzani tek vajzat e mitura? Psikologja Elira Destani thot se ky nuk është problem vetëm psikologjik, por është një problem shoqëror dhe për këtë duhet të reagojnë institucionet. Nuk është vetëm problem psikologjik, nuk është vetëm problem mjekësor, është edhe një problem shoqëror shumë I madh. Dhe duke qenë se është një problem I tillë kompleks, duhet të merren institucione shtetërore të cilat do duhen patjetër që të bëjnë një strategji të mirëfillt që këto ndodhi të mos ndodhin. Nuk është fajt e prindrit, nuk është fajt e vajzat e reja. Është një liri e tepruar që po I jepet fëmijëve që në moshë shumë herë më të hershme dhe normalisht që kjo liri jo se duhet apo ndodh me vetë dëshirë që të keq përdoret, as pak nuk është kjo. Por ndodhin fazat të tilla të caktuara që mes njohjes mund të ndodhi edhe që ato të ngelen shtatzan dhe kjo shtatzani është një moment shumë kritik të jetës së tyre. Si pas psikologës Destani, problematika nuk është vetëm ngelja shtatzan në moshën e re, por ka edhe shumë raste që vajzat abortojnë në moshë shumë të re. Ndërkohë, si pas të dhënave të Spitalit Ginekologjik Nën Tereza në Shkup, vajzat që më së shumë të ngelin shtatzëna në moshë të re janë vajzat e komunitetit Romë.